Kosovës, cila është përgjigja juaj? Për çka keni fjalën? Se mos pajtimet mund t'jenë ndryshme. Çfarë po mendoni? E para ka të bëj, ka pasur për folje se a do të mbahet një kuvend i ri zgjedhor ose jo, a do të mbetet që këtë mbahet pas zgjedhjeve lokale, të cilat janë të parapara pra në vjesht, sigurisht në tetor, apo tash? A, nuk ka mos pajtime sa i takon kësaj temës, po ka një debat të mrendshëm, me që ne kemi një situatë, e cila situatë konkrete, me 5 nëntor, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Zoti Veseli është arrestuar në mënyrë të padrejtë, dhe arsye pse duhet ta kemi një debat është për shkak të arrestimit e tij, e kemi një pozitë vakante të kryetarit të leadershipit të Partisë Demokratike të Kosovës, dhe së dyti për shkak të rezultatit zgjedhor. Do të thotë ne një debat të tillë nuk e kemi vetëm për shkak të zgjedhjeve të 14 shkurtit, fitores të vetëvendosjes dhe rezultatet që morë Partia Demokratike e Kosovës dhe subjekte tjera politike, po për shkak të faktit që do të thotë në PDK duhet të mendohet se si duhet të projektohet të ardhmja e Partisë Demokratike të Kosovës. Unë këtë ditë kam vizituar degë të ndryshme të PDK-së, kam pas takime edhe në Prishtinë me degë të ndryshme dhe ka një kërkesë prej antarësisë tonë, prej strukturave tonë që Partia Demokratike e Kosovës duhet të hapet si reflektim në rezultatin zgjedhor, duhet të profilizohet matutje duke sjell një asteri në Partinë Demokratike të Kosovës, duhet të riorganizohet politikisht, politikisht e bjetë ta kemë një platformë të re politike, edhe për shkak të rezultatit zgjedhor, po për shkak të asaj që kërkesat e shoqëri po ndryshojnë, duhet të riorganizohet në planin organizativ, që të ndodh një ndryshim, dhe në pikpamjen time, unë si ushtruesi i detyrës, mendoj që kjo do duhet të kulmonte një konvent, e cila konvent do duhet të mbahej gjatë muajit qershor, dhe cila konvent do duhet të... Gjatë këti muaj, e cila konvent do duhet të reflekton të komplet këto pritje të antarësis dhe të strukturave të Partisë Demokratike të Kosovës, por nuk ka këtu mos pajtime, ka ma shumë debat. Pra ju sotë po konfirmoni se gjatë qershorit do të mbahet konventa zgjedhore e Partisë Demokratike të Kosovës? Unë sotë po konfirmoj që si ushtruesi detyrës kryetarit apo kryetarën e detyrë, jam i gatshëm që ta nisi një proces të tillë, me që kjo do të krijonte një momentum të ri për zgjedhje lokale për Partinë Demokratike të Kosovës, do të sillte forcë të re, do të sillte energji të reja, dhe nuk mendoj që Partia Demokratike e Kosovës do të mund të vazhdon të matutje në një loj status quo, në cilën jemi aktualisht. Ne kemi struktura... Jeni status quo, po thoni edhe ju. Po mendoj, krejt partit politike të cilat të kanë marrë këtë rezultat zgjedhor mbas 14 shkurtit, duhet të reflektojnë. LDK-ja ka reflektuar? LDK-ja ka reflektuar dhe është kohë që... Ja ka problem të bëjnë ndonjë ndryshim të madh, ndoshta është koha që edhe ne të reflektojmë, që ne kemë struktura jashtëzakonisht mirë të organizuar si subjekt politik, prej Shalës e Bajgorës, Mitrovicës e deri në Dragash në Sharë. Jemi një parti e cila ka një trashëgimi politike, ku arritjet e këtij shtetit identifikohen me Partinë Demokratike të Kosovës. Kemë pasur rol edhe